Faleminderit, i nderuar Kryetar! Shërbimet ne po i bëjmë uropiane, kjo nuk diskutohet. Edhe këtë ligj ne po e bëjmë pikërisht për t'i thjeshtësuar dhe për t'i bërë sa më europiane këto shërbime, siç janë shërbimet në bujqësi. Aq i shpeshtë atje, sa themi, dale njëherë kush jeni, që e shikojmë që nga koka që po vjen ai, e s'është tu, është në kafe, s'aplikon dot për naftë. Si ka mundësi e burri dheut që aplikojnë gjithë për të marrë, kur kishte kohë për të marrë lekët e naftës dhe shërbeheshin vetëm ata të Partisë Socialiste? Pastaj, ça do ngelte në një pikë, në litër naftë, do të shërbeheshin dhe të tjerë. Pra ne shërbehemi, dhe si shërbehemi? A quhet shërbim që të përmbytesh dhe mos marrësh asgjë? A quhet shërbim kur ne bërtasim ore ka rënë 90% të mbjellat me grurë në fushat e Myzeqesë? Këto sistemet, a punojnë këto pi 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 pi, va vënë alert këto shërbime? Po si shërben që po nuk po pate 2 lopë nuk merr, tani e kanë ulë, e kanë bërë nga 10 lopë, e kanë bërë 5 lopë. Pa që ka 2, 3, 4, pse nuk marrka? Çë ndryshimi ka ai nga që ka 5? A ky s'du të haj bukë, a ky nuk shpenzon për këto lopë që ka? Shërbim pra, a i vini në shërbim këtyre njerëzve? Mbarështrimin e derrave, thot Ministria e Bujqësisë, 5 derra, po nuk pate 5 derra, nuk me le. Dhe po kalojmë në kushtet e qesharakes, ju po talleni me këtë milet. Ngrica bëri namin dhe ju e dini mirë se ç'e dhe erdhët, pat, ministër mbrojtje, ministër bujqësie, do i merrni, nuk diskutohet, qetësoni, se erdhi shërbimi, do t'jau sjellim lekët në shtëpi, o pingat! Dini gjë ju ande, unë nga Myzeqeja s'kam dëgjuar njeri që të marri. S'morën pra, s'morën. Dhe pritëm na vajt domate 5000 lekë. Shërbim. Tash i ul, më fal, po, lash. Vjen me 500 e baj me 5000. Do më thënë, deri këto kushte arriti që të haj Myzeqeja domate 5000 lekë, do më thënë, kjo është drama më e madhe që mund ndodhi me bujqësinë. Ka që... Apo me specën që u tha gjitha nga ngricë. I shërbeu në njeri këtyre? Se themi shërbime. Askush. Si që ju shërben mjekësi? Pra se këto do të gjitha do lidhen me sistemet, me mrrokllat që vinë vërdall. Bë të aplikosh, rrëk s'punon sistemi. Hape i thu që doktorit, shiko, mos e bë për prerje barkut, i thot ai, se atje është plotësuar numri, nuk pret sistemi. Po bë për i tjetër. Thuj që më dhëm krahërori se është hap sistemi vetëm për atë, po shpejt nxito. Rrëk sistem, del përgjigja, takohemi në gusht. Ky është sistemi? Këto ofrimet e shërbimeve. Ne themi i Albania, kishte javë, një miku im, do të merr që ka vdekje për familjar. O pingat vite vërdallë, s'punonte, më rroklla. Vi noterët, o foli llafere, se nuk del asgjë atje, as nuk po e shtypim. A vi vërdallë, viu, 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 viu sistemi. Sistemi. Ku është sistemi pra? Certifikata, si do dalin? Ku dalin këto certifikata nga ky sistemi? Këto gjëra civile. Po mi me kaq shumë i thjeshton ju këto sisteme, sa vjen ata pleqtë e shkret, në vend se më përpara të shkonte ta merrte certifikatën e gjërave civile, paguante 500 që hekri, se bënte ajo 500 me 1000 lekë. Tani të paguajë 10000 lekë për të shkuar te ato bizneset private që kanë ofrojnë këtë shërbim për qytetarët. Pra ofruam një shërbim falas, por do paguash lek më shumë se sa jepi 500 lekësh dikur. Si ka mundësi këto? Ku i ka parë njeri këto vërdall nëpër qytete? Se ata pleqt, jo vetëm nuk e njohin, në vend i thonë Emili, i thonë Ymeri. S'është e vërtetë as kjo, ha? Hajde me mua Lushe se ta shikosh, ofron bashkia apo ofron ai te dritë te hia? Po, mirë e mirë këtu kur sportele ka, re, po s'ka njerëz. Sportele mund të ketë, po s'ka njerëz. Siç janë sportelet e policisë për gjobat, që ti brenda 15 ditëve ta paguash gjysmë, ai të del në sistem as 17 ditësh. Do paguash dhe kamatë vonesën. S'të del ai në sistem. Po kishte probleme sistemi, ça t'i bëj unë sistemit? A sistemin e hëngri AKSHI, piu me verë. E hëngri AKSHI, e piu dhe me verë 33.000 euro, kur po shu shishet e verës i mbushe me euro. Ky është sistemi. Sepse një sistem ose një përditësim që bënte 100.000 euro, janë ulën 5 milion euro. Në vend që t'i marrin ata të shkretët në i kore bukë, të marrin ata pension, të marrin në shpërblim, jo, i duhet që në AKSHI-t, se ishte hallexhi, ishte pa shpi, ishte me qera. Ajo rrinte pishinë, oh, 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 edhe ne kishim hall, mblidhnim GoFund për t'i blerë karçanas, për t'i pagur lekë për qeras. A shkreta ajo, ore. Ajo, jepini popull, se për ju po munona. Doli një, e dy, e tre, shpi, e katre, verë 33 euro, gjë të vogla, burrë. Një gëllëng 1000 euro. Një gëllëng 1000 euro. Në jaht, s'është problem fare, për shërbim për popullin, edhe jahti. Se pa tjetër ata lodheshin shumë. Pastaj nxorët dhe ligjin, ju e propozuat. Pse ta kthem private? Si Jovan Bregu, se deshët magazinier Jovan Bregu e bëjmë krushk. Pa, mos e tenderojmë ne, pse ta tenderojmë ne, ne vjedhim kështu rreke, krijojmë shoqëri private. Të lodhemi ne, të hedhim prapë tendera. E të vend marrim njerëz peng, t'i fusim makinë, e t'i detyrojmë që të tërheqin ofertën. Pse budallimi ne, bëjmë shoqëri brenda ne? 49% atje dhe e marrim gjithë. Me verë, me arkë dhe eurot mrena. Po ça do t'i thot kryeministri shqiptarëve tani që na ishte pa shtëpi, që e mburrte që s'kishte marrë asnjë, që është e sinqert, që sistemet i kishte rregullur? Kështu që të gjithë këto sistemet, këto iranianët e AKSHI-t, se ishin iranianët e AKSHI-t këta, se si ishin iranianët e AKSHI-t, me gjithë atë që kontrollon dhënat tona personale, janë bërë si çarapet grisër, kështu fare, fare që rrinë diell ato ashtu, se ka djeg dielli. Ashtu janë dhe dhënat tona dhe gjithë secili prej nesh. Kështu që shërbimet që ju ofroni njerëzve sot, ka vetëm një përgjigje, nuk ka sistem. Kudo që të vesh më përpara gjej një sebep, sot ka vetëm një shprehje me buzëqeshje, nuk ka sistem. Atëherë si me shërby? Si me shërby këtyre njerëzve? Se dhe ministrja që e dinte që nuk monde as ilaç, si ka para ato sistemet, se atje të Lushnjë thonë, mungojnë 13 medikamente, po nuk është hedh tenderi, ça të bëj unë? Tender për Vigona. Hajde, mik, hajde. Shnet dhe fjala vërtet. Sepse po t'i japu në listën e medikamenteve atje, do të shikoni jo që jo mungon, po s'ka asgjë fare. Se me të hanë qentë që ka lëshu kështu nëpër qytete nuk ka tetanoz, tërbohesh. S'ka pra sisteme, sisteme nuk ka. Dhe nuk i shërbehet qytetarit më për asnjë sen. Kjo është e vërteta e hidhur, që qytetari është, nuk e di, është lënë në kushtet më mizerabël, bujqësia në kushtet më mizerabël. Po sa mira, mira njerëz kemi ne, ju doni me shkatru. 3 hektar, thot ai, kismet Ministria e Bujqësisë, t'i hapi ty në lek. Jo, 10% do të rimbursojmë në ty, po jo tani. Ti shit një tani, çoj atje, pa kismet nga janari tjetër. Ngrofu njëherë në diell, pastaj mbasi ngrofesh nga dielli, nga shtatori flasi prap. Po prap do kalosh nëpërmjet sistemit. Sistem gjithandej dhe sistem s'ka askund. I lumë do tyre të AKSHI-t, ata në drejtim pa ditur, ju i kërkoni drejtim pa ditur, vera iku drejtim pa ditur, vetëm jahti ngeli në port, me që do bëjnë këto portet e reja. Të lozin këta të paditurit e tjerë, se ça ndodh me paditurinë e sistemit tonë. Faleminderit. Faleminderit.